Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, të ndëruar dhe të respektuar vlezër e motra besimtar, ku do dhe nga do që na ndiqni, paqa dhe bekimi Allah qof mbi ju dhe mbi familje tuaja. Shpesh herë bëjmë pyetje se kush ndërton xhamia, pse ndërtohen xhamit dhe cilë është roli xhamis në jetën shoqërore. Sot, në këtë video e ngjizim, me lejen e Zotit të madhërisëm, do t'i përgjigjem pyetjeve të tilla dhe njëkohësisht do t'a përcjellit tek ju një kërkes të rëndësishme dhe të domosdoshme për ne. Kush ndërton xhamia? Xhamia ndërtojnë ata të cilët besojnë në Zotin një dhe në ditën e llogarisë, në ditën ku përfundimisht jepët shpërblimi për veprat e mira në jetën e kësaj bote. Zoti i madhërisëm në Kur'anin famëlar thotë, innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah. Me të vërtet, xhamia për Allah ndërtojnë ata të cilët besojnë në Zotin e Madhërisëm dhe në ditën e gjykimit. E falin namazin, e japin zeqatin dhe s'kan frikë për askujt tjetër përveç për Zotit të Madhërisëm. Pse ndërtohen xhamit? Xhamia është vendi më i bukur në tokë. Është vendi ku madhrohet dhe lartësohet Allahu i madhrishëm. Është vendi ku përcjellen porositë e Allahut dhe të dërguarit e tij. Zoti i madhrishëm në Kur'anin famëlar thot, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allah ahada. Me të vërtet, xhamit janë shtëpitë e Zotit të madhrishëm dhe në te mos adhuroni askën tjetër përveç Allahun e madhrishëm. Cili është roli i xhamisë në shoqëri? Pa dyshim se xhamia ka një rol të rëndësishëm në edukimin e brezave të ri, në pastrimin e ndërgjegjes njerëzore në raport me Zotin, por në raport edhe me shoqërinë. Thot Zoti i madhërisëm në Kur'an, fihi rijalun yuhibbuna an yatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Me të vërtetë në te ka burra të cilët dëshirojnë të pastrohen dhe ta pastrojnë ndërgjegjen dhe Zoti i madhërisëm i do të pastërtit. Të ndëruar dhe të respektuar vëllezër e motra besimtar, duke u nisur nga arsyet e lartë përmendura dhe duke pas parasysh përgjegjësinë si besimtar në raport me fenë dhe në raport me shtëpinë e Zotit të madhërisëm, në këtë video ngjizim e shfrytëzoj rastin që të kërkoj prej jush mbështetje financiare e materiale për ndërtimin e xhamisë së re në fshatin Gaçk, xhami e cila tashmë ka filluar të ndërtohet. Jam krenar që më është besuar një iniciativë e tillë dhe gjithsesi jam i vetëdijshëm për përgjegjësinë e madhe që kam në raport me Zotin dhe në raport me gjithë ata të cilët meritojnë me i dhënë përgjegjësi. Shpresoj fort dhe lutem tek Zoti i madhërisëm që së bashku me ju të na mundëson realizimin e kësaj vepre madhore dhe në Ramazanin e ardhshëm të paraqitemi prej kësaj xhamie të re me mesazhe falënderimi dhe respekti për seselin prej jush. Tu ndahemi nga ky mesazh duke lënë emanetin Allahut Azza wa Jall dhe duke dëshiruar çdo të mirë për ju dhe familjen tuaj. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.